Edi Rama duhet I bindet dhe të respektoj të drejtat që garantohen nga Kushtetuta e Shqipërisë dhe Konventa Europiane të Drejtave të Njeriut për qytetarët shqiptar. Fredi Beleri është kandidati I koalicionit madh opozitar Bashk Fitojmë, që më 14 maj 2023 u zgjodh me votën e zgjedhjeve si kryetar I bashkisë Himarës, një për 61 bashkive të Shqipërisë. Fredi Beleri kandidoi, u votua e u zgjodh sipas të drejtave që Kushtetuta e Shqipërisë u njeh dhe u garanton në mënyrë të barabartë të gjithë shtetësve të Shqipërisë pasi dallim politik, racor, etnik apo diskriminim të ndonjë lloji tjetër. Është parim themelor I OSBE-s që një zgjedhur duhet të fillojë ushtrimin e detyrës pa asnjë vonesë. Fredi Beleri e ka marrë mandatin nga KQZ. Asnjë linjë në Shqipëri nuk pengon betimin e Fredi Belerit si kryebashkiak I zgjedhur I Himarës, edhe duke qenë I pandehur në paraburgim. Me kushtetut, ai është I pafajshëm dhe gëzon të gjitha të drejtat kushtetuese dhe ligjore. Betimin e tij e pengon pa ligj, apo më mirë themi me ligjin e mafjes, vetë kryeministri Edi Rama. Sot, Fredi Beleri është I burgosur politik. Në emër të Partisë Demokratike, deklaroj se lirimi I menjëhershëm nga burgimi politik I Fredi Belerit dhe kthimi I tij në detyrë për të cilën është zgjedhur është kërkesë e panegocueshme e Partisë Demokratike dhe opozitës dhe vetëm një hap në rikthimin e zgjedhjeve lira të ndershme në Shqipëri.